أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادئ له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي
هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلن درويم الله سبحانه وتعالى الله فلن درويم ذبتن بريتين ديم ذفاليك كويم فلن درويم الله أما ذروار زوتين إبوتراب زوتين إجسيس فني زوسين إجسيس الله إتلي أشنيا باشك إذتم dhe që meriton vëtum aj mu adhuru. Paqja, mëshira, për shëndetje të Allahut Azza wa Jalla, qofshin bi njeriu më të mirë, qofshin bi njeriu më të zgjedhur, qofshin bi Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, i cili erdhi si mëshirë për mbar njerëzimin. Falenderim gjithashtu salavatët, shkojmë bi familjen e ti, mbi shokët e ti, mbi të gjitha ta që e ka njek rrugën e ti, pe njekin rrugën e ti, dhe do ta njekin rrugën e ti me të mira derin ditë rishkimit. Të ndëruar besimtar, të ndëruar musliman, Allahu subhanahu wa ta'ala, drejtohet me një ajet kuranor ku thotë, o ju të cilët keni besu, o ju që e njini Allahun të vetëm pashëkë, frikësojuni Allahut subhanahu wa ta'ala, ashtu që shë meriton Allahu më jotut, ashtu me një frikë sinqertë dhe mos ju rovë vdekja, vëtëm se duke e përmend Allahum subhanahu wa ta'ala, dhe mos ju rovë vdekja, vëtëm se me fjallën la ilaha illallah, dhe mos ju rovë vdekja, vëtëm se duke punu dhe duke urnu në pun të mira dhe duke largu nga pun të këqia. Fjalla më e mirë, fjalla më e dashur, fjalla e saktë, fjalla e hakë, fjalla e vërtetë, është fjalla Allahut Azza wa Jalla, është Kur'ani, udhëzimi më i mirë, drejtimi më i mirë për në rrugë të hajrit, për në rrugë shpëtimit, për në rrugë gjennetit, është drejtimi Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Gjanët më të këqi janë fe, janë ato të shpikurat, dhe gjdo shpike është bilat, dhe gjdo bidat është humbje, dhe gjdo humbje e ka vendin e vetë në zjarë gjenemit, lusim Allahun subhanahu wa ta'ala të naruaj. Të ndëruar musliman që njo katër gjumo, meren, jem të folë për Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, jem të folë për njeriu në më të mirë, jem të folë për njeriu një cili erdi si mëshirë, për njeriu një cili nuk krahasohet me njerëzit tjerë, është profet, është i dërgumë i Allahut, është i zgjedhur i Allahut, është vula e gjithë pejgamberëve, khatemul enbiya, bi Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Vëllezër të dashur musliman, para kësaj gjumaje, kemi folë disa sene, ose në disa ndodhje, që i ka ndodhë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Kemi pas me folë për vdekin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem para asaj gjumaës, por u shty pak, se për jetën e pejgamberit që shkemi thonë, du të me kalëzu shumë, shumë, bilendoshta një vjetë, ose ma shumë, du të me kalëzu për jetën e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, edhe kur nuk mjafton jeta pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e tregojnë hoxhallarës ose çka folët me fjalë, por është një jetë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që do të më fol shumë për jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vëllazni të dashur musliman, ne sot inshallah do të folim pika shkurta për vdekjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për vdekjen e njeriu të më të mirë, për vdekjen e njeriu i cili u mësoi njerëzve dinin e Allahut subhanahu wa taala, për vdekjen e njeriu i cili i thirrri gjithë botën që ta besojnë vetëm në Allah pa i bosh katina, për vdekjen e tina. Vllazni të dashur musliman, tregohet që Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem nditën në han me 29 sefer 11 hijër e fali gjenazën